ndërsa presin për të filluar provat e tyre me trajnerët përkatës dhe profesor Albin, fëmijët janë mbledhur për të treguar histori të frikshme të Halloweenit. Kush mendoni se është kërcimi më i frikshëm deri tani? Unë mendoj Fiona Marushin, Casey Dawn. Unë mendoj se është i Fionës dhe i Arushin, më thënë që janë bashkë, edhe i Aurorës, më duket i frikshëm. Kërcimi më i frikshëm duket i Casey-t, Lucy-t, Aurorës. Për mendimin tim është Aurora, Fiona me Arushin edhe Casey. Na, më duket më shumë i Casey-t. Fiona me Arushin. Kërcimi më i frikshëm është Fiona me Arushin, Casey dhe Aurora. Kërcimi më i frikshëm më duket i Aurorës. Nuk e di ku është nga mrapa. Nuk më duket si një personazh, po ku i thënë këto këmbë, do më thënë nga mrapa, më duket e frikshme tek ajo pjesa, edhe ku nxjerr dhëmbët. Po, jo, i kam. Nuk është gjëja për të bukur. Nuk kam bukur, po pjesën e bëj bukur. Mua më duket i Casey-t më i frikshëm, sepse më duket si Annabella për vete. Mua më duket i Chucky, nuk e di pse. Iku, Kristina, kaj që pat. Mua i Casey-t nuk e ti frikshëm. Se ka të kudhën edhe los kërë apërën flokët, edhe kërë a futë thikën të shë. Edhe i lusit më pëlqen, se ka të lëvizje shumë abstrakte, si të them. Ndërsa Aurora e bën bukur atë... Ka super. Mua më i frikshëm duket i Casey, sepse kërë e vret atë kukë. I gjuna për shkreta. Ndërsa mua duket shumë i Casey dhe në Fiona Rushet, kaq. Ja, atë pysh pak për që duke t'i frikshëm imi dhe... Ta them unë... Nga që ti portretin e ke shumë sytë e mdhenjë, i hapë... Sidomos për qesh. Fiona është si momo. Po, është ai që qesh shumë. Njëri që edhe me sytë e hapur edhe më frikson shumë. Edhe nga lëvizjet kështu si të gurta. Nuk ku se më gjanë Fiona me ndonjë personazh bashkë me Arushin, po që e bën shumë bukur dhe shumë muzika, ndoshta edhe kërcimi është shumë i bukur, por që nuk e di me cilin personazh ngjan. Fiona hyn shumë në rol. Atë fytyrën e frikshme. Edhe Casey, Casey killer. Pa. Ajo kukulla Casey që po flisni deri tani është shumë e dukshme. Është shumë e dukshme. Ta ke në vazhdim. Po mirë që thatë kur e vret, se çaj bën, nuk kam parë që si logjik. E pra po se kam parë. Është Aurora, si logjik ajo është. Si logjik po. Me që po unë po vetë bën kështu kështu kukullës edhe thash do jetë pa dush. A di çfarë është logjika e Casey-t? Logjika e Casey-t është kaq dora. Dora ti. M'fal. Pra atë kukullë që e ka bler, do e harxhi, do e vrasë. Po mos thoni që kukullën e ka shumë të bukur, si sa keni pa një. Kush e përmendi fjalën që është shumë e bukur? Oh, wow, wow. Ja kush. A vashme? Si keni bërë fjalën? Nëse. Kush tha njëherë që kukulla është e bukur? Sa pa e kishte i bën ato kukullën ja ish flokët e ka bërë shumë bukur. Ja hiç, po shumë bukur e bën. Akoma se ka marr. Po më pëlqen. Edhe pa e pas. Po shef kjo. Ej, hajde tregoj ndonjë histori të frikshme. Unë e para. Ose jo, kisi e para, ose i di shumë bukur. Hajde, Rihanna, vazhdo me një story të frikshme. Nuk është film, është histori e vërtet e imja. Kam qënë vetëm në ashensor, unë vëllën dritat, edhe u hapa jo, doli muri. Hik. Mi që s'mora kom shim telefon. Dhe po dhe atë dit atë dit ishin tërmet, ishte tërmet. Kjo historia më duket shumë fake, po. Shumë fake? Edhe mua më ka ndodhur kur kam ngjesh në ashensor. Të merr. Mua unë të lëgjë ime kam një shtëpi si e rënuar, do të thënë është e prishur, nuk bën njerëj. Dhe me vendosëm me një grup shoqësh që të hynim një herë tek ajo, ishim për Halloween. Menduam se do na kishin lënë kërmen.
Dhe shkova aty, ishte një, nuk e di, një pjesë muri që ra. Ishim shpërndar në 4-5 veta. Ishim shpërndar kudo shtëpi, kudo në shtëpi. Sa doja ta thoja? Jo, ishim... Mirë, a ti bëj një pyetje, kush është personazhi që mendoni nga filmat që mendoni se është më i frikshëm? Iti. Anabela. Mama. Iti. Mama. Mama. Hajde. Mama flutur ngrënës. Una. Mua më duket Samara dhe Anabela këtë janë. Çaki. E kam të merë. Vetja ime. Kur dal pas qyr natë. Mos kopjo. Iti. Jo. Përta me dojë qik. Iti. Iti dhe Anabela. Iti dhe Ana. Edhe Mikele. Të merë! Kam dhe një pytje tjetër, prit. Nuk ka lidhje me këta. Kush me ndoni se do e ketë kostumin më të frikshëm në natën Halloweenit? Unë me ndoj që do e ketë Fiona. E ka kostumin të frikshëm. Edhe o me ndoj se do e ketë më të frikshëm Fiona. Për mendimin ti me ka më të mirë... Puzëza. Fiona. E bashkë me Casey. Casey dhe Fiona. Joni, i Mikele dhe mu. I Tadeas dhe i Casey. Mua më duket i Fionës dhe Janrushit, nështëta të dyve, edhe Casey edhe i. Gjistëm. Arushi dhe Fiona janë në të njëti në kërcime dhe ashtu. I Fionas dhe i Kejset. Orgjus, dele pa, njësë ka... Orgjus, qa ka vesh Kejsi dhe qa vesh Fiona? Qetso, o, të flasje... Se ti s'ke i qënë! Êshtë radha këtu, o! Një sekund. A i tha Kejsi dhe Fionën, a i këto dy ditë nuk ka i qënë. Mendoj. Pyqja ishte mendoj. O, Kristina, ka raftu, po presin e tjerë. Shki ku dali këshu. Po, që të të bëjmë me kjo, po fleka mu mikrofonin tani, një sekund. Po, edhe si... Kristina, që të thonë. Po, mre, mre, i se këpërë të kostumet e tjera. Po, po, i them pra që po flasun, për që po më këtë. O, Kristina! Po, po, të shi se ka një raftu. Po, edhe si simi të radhe qumshit. Ashtë dhe unë aty duaj. Po presim qumshi për ta marrë. Mua me përqenë shumë Fiona, Arushi dhe Casey. Casey. Fiona dhe unë. Edhe Aurora. Unë, Fiona, Casey. Unë, Fiona, Casey. A të bëj një pytje. Në natën e Halloweenit dhe besoj në shpirtat e vdekurive? Po. Unë besoj të jetë për te ima. Më ka ndodhë një këshu kur kam qenë të nëna. Edhe ne si grup, lagjesh. Edhe aty po ndërtohet, është pak asë ngjashme me Auror, aty po ndërtohet një shtëpi, po aty lejnë dy, janë 200 share, po të që ruajnë roje. Tomi, të volë të? Si? Asë janë, si vërta. Edhe, ne nuk e dishim se ishim ato që jenë aty, edhe pastaj në shkumë. Po, prenda jam këtu. E pastaj pun, dhe pastaj pun. Unë e kam brapi dhe shpejt. Ika. O, Kristina, së ku e di kjo, së ku e di kjo, të vazhdoj tjetra më. Për, zotin, qeshi, moj. Qeshi, natë. Po, ti shit aty. Fiona tha, a besoni në... Qetëso. O, gotë.
Fiona tha besoni në shpirtrat e Alçafeti. Unë nuk besoj, po thjesht është një fest që mua më pëlqen shumë, nuk e di pse. Unë nuk besoj, edhe asnjëherë s'kam për të besuar, janë gjëra pa lidhje që thon njerëzit. Janë si prandaj me mret. Ti u bën një pyetje, a mendoni se nata e kam mbyll do jetë shumë e frikshme? Po. Po. Jeni na shumë frikshme dhe shumë artistike. Po, pra thënë se do jetë artistike. Po, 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 po. Po. Me sa tani është koha e provave. Qa ka keti, së më shkon fare? Ku bëj kështu? Së më shkon fare, ba mirë, okej. Okej. Ej, po mi më të shi, shiko. Hynë 3-1, ato që i thonë 111, edhe si nuk... Po hërë, qoni, po? U lodhët e? U lodhët u nejtë? Halloween, ja? Pas e vjen Halloween të shtuam, pas e vërtet. Pas e frikë. Po, po, edhe unë shpjeti po vërdu. Edhe unë shpjeti, edhe unë bajë organën aty dhe ndjerë në sytë që. E kam dhe lusin, tua rusin. Po, po. Qa kërë janë, asë në shkofarë grupe i këshua? Okej, mje. Ku është Ergysi, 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 se unë nuk shofë mirë. Kujdes frako, kujdes gjisë në honë, se igu, pa. Pa. E mos ju bërë t'jepi mikrofonin atit. Një loj. E kesh pinë në kesh? Si shka shenë. Asë një përmjësim. Qa t'ka thënë mjeko? Duhet të rish një aftë në shpit të qetësohesh. Për mirë, shiko, thuj mjeku, tha profesor Albi, a tri njavë në akademi që të soma aty, thuj? Don, nuk do bëjgje, po tri aty. Don, kush dalim i lisë shpizë e kësaja. Ok. Dhe ja thua shtë? Ok. Ma e përse i këtë moment flasën në më dhe, ma e përse i sa? Ok, lërë. Mirë. Shofë shu si të mërzitur. Jo, zë. Pse fletë nga dalë? Po jo, shofë ndryshë, jo, vërtet. Shofë shu si... Të dhëmë shumë për posë humorit. Ke dhimbje? Po. Sa e në gjendje të kërcesh një kërcim pa u sforcuar? Apo zdo të lëvizë fare? Jo, të lëvizë po pa forcë. Të bëmi përja shtim atere, Franco Dori për të jafë një këshu... Jo përja shtim për të numrin e hapjes, mos të sforcojmë të taruem. Për numrin e hapjes, mos të përfshijet fare. Të numri apjes. Ty pasaj ka numri në me... Ka kuarteti, po kuartetin, okej. Kuartetet dhe bësh këshu thjesht teknikisht. Qere kë force fare, si që kaloni dhe shka për të përshit levizet. Në regu? Të. Numri apjes, jo. Ti në regu me këtë... Si e ka kjo ma? Shoku i qunë gjaj e stim, Jokeri, që e ka kjo. Mirë? Pa. Mira. Okej. Kalamaja, atere të gjithë përveç Ergysi që do që ndroj dhe shofi, të bëjmë qik numrin e hapjes. Skena... Kalamaja, po të hypi lartë në të shikë shu, të fillet të fluturoj këshu, kjo që keni bërë që u. Pak, prit. Rejana shtyhet pak me Kristinën, këto të dyja. Okej. Qëndron Dori këtu. Franco është nga shkallët, bën hyrje nga shkallët. Ti do bësh Franco një hyrje nga krau i majti imi, i djathi joti, po, nuk shfaqesh fare. Muzik.
O Galemaja, duhet vërtetën se i mduhet që i thash dy trenerve ta kalojnë ta teknikisht, ju me forcë, dhe ndërko juve teknikisht dhe këta me forcë. Sikur si që të fajt përfshirë. Ju kam parë më të mbledhur më parë me këtë numër, dhe të këmë të shtrirë, Mikele, këtu gjënë të filimi këtu. Këmë të pikë fare, këshu këmë të si makarona. Nga që ka një mungese, kishe këshu disbalanca formacionit, nga që ka mungesa. Ka mungesa. Numri është shumë i bukur, është i bukur, por duhet të punojmë fort, ta mbledhim për ta transpetuar bukur. Është i bukur si numër. Kur them është i bukur, më thonë është ideja e bukur, po ende s'ka ardhur. Duhet të bëjmë dhe një prov tjetër të kësaja, po ju lutëm ju të dyve thjesht teknikisht, mos u përfshini, i bëjmë pastaja. Mos u përfshini, donë me forcë. Franco, ideja ishte vjen këtu, gjungë dhe ke ato gjëra dhe pasaj përballë me dorën, është kombat, është luftë. Dhe japin gjëra duar, shtu minë gjëkshu zhëp. Ideja është si kur e kap nga qafa, kur e kap nga qafa është si kur... Po japin një si ata bishat qenë kur kapin të që kafshën një qafë. E si kur nga qafa e të rejtë një skenë, nga skenë. E si kur e shtu dhe e merë me vete dhe e nëzirë nga shkallët ndosht të lartë fare. Të dinin prap në shkallët, ta ishë ideja. Jo thikë është e me kolotumba. Absoluti, jo fare. Hapen këmbët, ullit shikimi. A ka mundësi Kalemaj dhe pak më nervë, deri dhe kë shumë plakosit dhe duarve mbi dyshame, gjithë shkati dhe forë dhe vërtet. Hajë si nuk kemi shumë ka. Gati, muzikë. Unë thash teknikisht. Edhe një këshill, Kalemaja. Unë vërtet thash për duart.
po ndua nervin e duarve, se po ishu plakosët kryu të rritin në tokë, s'keni përgjuar audion. E ndjeq parë që ju nga truat, ose kryu është zhumë, vup, vup dhe nuk dëgjohet muzika. Herdi më i mbledhur, po kam përshtypjen që këtu... O këta e ka informacionin më të vogël, ose nuk e di. Informacioni këtyre, flasë. Janë shumë më të mbyllur, pa. Pa, ndoshta do një prof skene, ka nevojë për skenë kjo. Po të mësojnë të rrecë. Do të akabem disa e franke, po. Ajo figura jo të franke, jo rrjeti për balë, ullë dori, ullë për para me, këshu, s'ka nevojë, këshu, rri këshu. Të komando, qo, rri, ktheu këshu. Zërë se janë dhëmë të mija këto këtu. Ullu, qik pak, kaq, të rishu, ec mbrapa, ec. Ti e dreton, dhe të zërë se jam unë këtu, si tekniki që farëndo me ty. Si se do bëjë unë, dashi, unë jam ti. Dhe e vesh dorin në bas kostumin që ka dhe e vesh gishtat këtu, se kjo të rindo, se sorin do të të dhëmbët, edhe të figurativisht do jesh me dhëmbë këtu. Edhe të tyru shtanë gjithë, sikur ti po e kap me dhëmbë. Mi afton mimika e buzve dhe e trejt, po kjo dore e dreton. Si dretonin dhe pa dhëmbë fare, shive, et, okej. Për gjithka dhe, ndoshta pas e të shofim që në fund fare, o do në gjithin nga shkallët, për gjithë që e shofim skenë, ose do hapini këtu poshtë skuadrave. E dje, aty ishte pa mundur, po se së më përqenë dhe puna është të shkrijet bukur, se po i këtë shu pas e hën, njërë këtu, po aty, hën, i ku numri, nuk shkon. Po t'ishe videoklip, po. Po. Keni ca pika se dhe bëjmë pastaja tek fillimi të dyve që është në muzikë në kokë aty, një zhumë dhe është një bit. Duart si përballë, kështu si shup, pozicionohu, kështu si edhe fytyra është egër fare, kështu gjithçka. Fytyrën. Jo të qeshësh fytyrën egër fare. Okej. Okay. Fëmijët janë pothuajse gati për natën e Halloweenit. Por se si do të vijojnë ngjarjet në skenë, do ta ndjekim së bashku nesër. Në orën 21 në ABC. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.